Rreth 270 pjesëmarës dhe dhurues të drejtë për drejtë ju përgjigjen ftesës së lëvizjes më të re Bashkësia Shqiptaro-Amerikane për parandalimin dhe shërimin e kancerit. Kjo veprimtarisht quhet tepër dinamike për sa i përket zhvillimit të saj, pasi brenda këtij viti dëshira për të ndërgjegjësuar qartësoi edhe më shumë misionin e kësaj lëvizje, ku dallon bashkëpunimin e grupit organizator të të mbijetuarve, pacientë që po trajtohen për shërim dhe grupi gjëri mjekve të njohur nga Brigham and Women's Hospital të Boston. Njohurit dhe përvoja e jetës për nismëtarët e komitetit organizator Shqiptarët mundin kancerin, Roberta Nashi, Mimoza Papagjir dhe Brunilda Shosho, u shprehen më së miri me qëllimin e këtij organizimi, ku vëmendja përqendrohet në njohjen dhe përpjekjet për ta mundur kancerin, të cilat mund të arrijen së pari duke patur parasysh çështjet si kujdesi, parandalimi, kurimi shërues, mbështetja, rrjeti i bashkëpunimit, dhurimi, fusha kërkimore, fitoria dhe të festuarit për një jetë sa më të shëndetshme. Ndjenja të njohura prej njerëzve dhe familjeve që përballen me kancerin, në centrin e saj ka veç se shpresën. Mbi të gjitha, falenderoj motrën time Noela, që ka qenë me ne në çdo hapi të gatiteve për gati dashurimi. Thank you, Noela. You are not my sister, you are my friend, you are my inspiration, you are my hero. Fjala përshëndetëse nga Roberta Nashi mbi këto qëllime të nismës dhe të veprimtarisë u pasua nga ligjëratat e mjekëve specialistë të kësaj fushe, doktorëve të njohur Agim Aliaj, John Goldberg, Filip Çaushaj, Ivi Kasimati, James Clary, të cilët paraqitën histori të pacientëve dhe të ndërhyrjeve për shërimin e tyre për femra dhe meshkuj, mbi diagnostikime si kanceri i lirit, i mitrës, i zorrëve, prostati, kanceri i lëkurës e të tjerë. Pra, me një trajtesë kaq të gjerë, veç informacionit historik dhe shkencor për parandalimin dhe trajtimin e sëmundjes që sollen në mjekët, me interes të veçantë u ndoqën ligjëratat nga Roberta Nashi dhe Mimoza Papagjir, të cilat sollen përvojat e tyre familjare dhe personale për kapjen në kohë dhe ndjekjen e trajtimit të sëmundjes, formimin e një rrjeti shoqëror ndihme për të përballuar dhe mundur kancerin. Ishte e vështirë, e papranueshme. Brenda fotografive e audiove të gjithë shoqeve. Nuk e bëra për të parë se si isha, po për të bërë një apel dhe për t'ju thënë. Mos përfundoni kështu siç jam unë. Mos e lini veten në mëshirë të fatit, bëni kontrollet e mundura. Që e kuptuara e sëmundjes në kohë dhe një kurim sa më i mirë, bëj që jeta në vazhdim të jetë totalisht cilësore. Duke menduar kontinuisht, duke vazhduar jetën normalisht dhe pas diagnostikimit. Shërimi fillon dhe mbaron tek ne. Gjesti bujar i këtij takimi, veç ndihmës financiare të dhënë nga shumë biznese shqiptare, pati dhe dhuratat e menjëhershme nga pjesëmarrësit, duke të ikaluar parashikimin e organizatorëve me arritjen e një shume prej 15.300 dollarëve, një shumë kjo që jepet Spitalit të Bostonit në fushën e kërkimit shkencor. Organizatorët kishin rastin të falenderonin të gjithë pjesëmarrësit për mbështetjen, duke ndërtuar një atmosferë feste dhe gëzimi, e cila u përshkua nga muzika e luajtur dhe kënduar prej disa artistëve të njohur shqiptar si Brunilda dhe Rik Hoxha, Petrika Mende, Valentin Veizi, Rachel Stoja.